Ikim në Itali së bashku atje ku na prec në Skype një nga ish futbollistët e kombëtarës shqiptare, gjithashtu ish drejtori sportiv i Lazios e kanë fjalën për Igli Taren. Igli, përshëndetje. Përshëndetje juve, mirëmbrëma. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Kaçi. Igli, do të flasim për kombëtaren shqiptare e cila pret dy miqësore, një me Kilin dhe Suedin. Si i shikon pikë së pari këto dy miqësore në këndvështrimin tënd? Janë ndeshje që shërben më tepër për trajnerin, për kuptuar ose për provuar ndonjë lojtar, ose ndonjë ardhje të re, ndonjë pyetje si puna e Rey Manet apo lojtarin e Dinamos Zagrebit. Ndoshta do të ketë mundësi që të provojë edhe ndonjë skem tjetër, po ndeshje të rëndësishme sepse janë kundër dy skuadrave të nivelit lartë dhe do të jenë shumë, domethënë se për pregatitur sa mirë europiane. Tare, si të shdukur lista e grumbullimi që trajneri Silvino ka shfaqur për këto dy miqësore? Nuk mund të gjykoj, domethënë atë vendimin e ti, sepse janë gjëra që ai di më mirë se çdo kush, sepse ai e ka ndorë edhe planin e ti për këtë europian, që është e kohë që diskutojmë për një apo për një tjetër, se nga këtu deri në kohën që do të dalë lista përfundimtare, besoj që do ketë edhe surpriza të tjera ose rikthim të atyre që nuk u thirrën edhe ndonjë ardhje tjetër akoma, kështu që më mirë se çdo kush e di trajneri dhe le të japim besim atij në këtë moment. Cilët nga futbollistët që trajneri ka grumbulluar për këto miqësore mendon ti personalisht se do të surprizojë në një farë mënyrë, le të themi kështu, Silvinion? Nga cili presi më shumë? Po nuk pres në një diçka sepse janë gjithë futbolistë pa ka shumë që i njohim edhe Rey Manet ai nuk është një lojtar i ri, është lojtar që kaloi një periudhë vështirë në karrierën e tij dhe në Turqi ka gjetur vetë veten dhe atë formën e tij të mirë, kështu që nuk e di. Ai besoj që ka nevojë më tepër për të pasur ide të qarta, flas për trajnerin, për të pasur trajner të qarta për sa i përket skuadrës, edhe asaj skuadre përfundimtare që do jetë, besoj se në repartin e sulmit do ketë një zgjidhje shumë vështirë sepse ka disa lojtarë që meritojnë të jenë në këtë European. Daku ka pasur një rol të rëndësishëm në kualifikimin e skuadrës dhe në këtë moment ndodhet jashtë, kështu që nuk do tjetë e letë për zgjidhjen e Silvinios për skuadrën përfundimtare. Duke qenë se prekët dhe pak vetë sulmin, duke qenë se edhe ju keni qenë një sulmues si kombëtare, cilë do të ishte sulmi ideal për kombëtaren shqiptare në këto ndeshje miqësore, le të themi kështu, pa kaluar pasaj në listën e europianit, sipas siglit? Ata që shënojnë gola dhe që të bëjnë fitosh ndeshje. Ata janë më të mirë, që s'kan çelët. Nuk e di të them, jam e kam edhe idenë më shumë e rëndësishme edhe mënyra se si arrin këta lojtarë në këto dy muaj në fundit. Me sa minuta do të kenë në dispozicion për të lozur në kampionatet ata ku luajnë, sepse për shumë Broja ka një minutash me deficit dhe do të ishte shumë e rëndësishme që ajtë kishtë disa ndeshje të paktën nga këtu deri në fund të plota për ta përballuar edhe europianin, sepse është një nivel shumë i lartë edhe ndeshjet do jenë çdo 4-5 ditë, kështu që nuk duhet të thjesht për një lojtar që nuk ka lozur për shumë kohë të rekuperohet brenda 4 ditësh, 5 ditësh nga ndeshja në ndeshje, kështu që do edhe këto gjëra vendosin shumë në rolin përfundimtar të vendimarrjes së një trajneri për skuadrën, sepse është shumë e rëndësishme që të ketë lojtarë që kanë minutazh të lartë në fushën e lojës. Siç e përmendët dhe ju, është e rëndësishme që lojtarët kenë minutazh në fushën e lojës. Kombëtaria shqiptare në fakt ka shumë lojtarë që nuk kanë shumë minuta në fushën e lojës, duke filluar që nga porta me portierët tan, më pas vazhdojmë dhe me Kristian Aslanin, me Nedim Bajramin, me Brojën. Si është gjendja aktuale të kombëtares me këto futbollistë që marrin pak minuta, le të themi, në fushë? Po sepse janë situata, do më thënë, jo pozitive, në përsa i përket deri një janar, djetor janar, në Porta nuk i kishte problem, se Berisha ishte titular me skuadrën e ti, nga janar e tutje ka qenë edhe i jashtë fushës lojës,
në mesfush ka disa lojtarë që pa ne them që do jetë shumë e vështirë, do ketë një iluzion të madhë, sepse deri në momentin që arritëm në kualifikim, skuadra ishte perfekte. Edhe në mendjen dhe në kokën e gjithë njerëzve, domethënë është ajo skuadra perfekte, ideale, që dhe ato rezultatet pozitive kundra skuadrave që ishin favoritë në grupin ton, po që me merit u kualifikua. Kështu që nuk është moment i thjeshtë. Unë po të isha në vendin e Silvinjos, edhe unë ja e kuptoj shumë që ato pikpyetjet e tij në kohën e tij ka të bëjnë edhe shumë me këtë problem, se ky është një problem që në një turne është shumë i rëndësishëm, dhe çdo ndeshje që ata kanë mundësi që të lozin dhe të marrin minuta do të jetë shumë pozitive. Vërtet, cili është futbollisti më i rrezikuar për të grumbulluar në listën e Europianit? Flasim deri në këtë pikë, se do shikohen edhe dy miqësorët. Nuk e di, të themi sinqert, domethënë në majën e sulmit Broja, Daku, Manaj, janë gjithë lojtarë, Quni, janë gjithë lojtarë, dhe më thënë që janë me karakteristikat njëta dhe është e vështirë pak, dhe më thënë, për bërë një zgjidhje përfundimtare, kur dihet tashmë që maksimumi për çdo pozicion do janë vetëm dy lojtarë, nuk do ta ketë lehtë trajneri, sepse kanë qenë lojtarë që kanë qenë shtylla kryesore në kualifikim, si që ishte edhe Cika Leshi, Arova dhe Cika Leshin. Edhe tashmë janë për një pozicion, janë 4-5 lojtarë, në këto 4-5, 2 do t'jenë, 3 do të rinë për jashtë, kështu që do t'a ketë vështirë. Domethënë nuk do të isha në lëkurën e Silvinjus në këto momente. Lënia jashtë e Dakut dhe Mujo, siç e përmendët dhe ju pak më parë, mendon se është një zgjedhje taktike e trajnerit Silvinjo për momentin, duke qenë se do të provojë dhe lojtarë që s'kanë marrë shumë minuta në ndritimin e ti, si që është Rejmana i Broja? Nuk e di, në qofë se ka në kokë që të bëjnë një ndryshim skeme loje, atë e ndoshtë mund tjetë kjo ajo ideja ti, po fakti që Muja është një lojtar me karakteristika shumë të rëndësishme, një ansor që ka shpejtësi, ka teknik, edhepse në ndeshje që ka luajtë me kombëtarën tonë nuk e ka treguar atë nivelin e ti maksimat, po është lojtar që ka nivel shumë të lartë në lojë dhe është lojtar që ka dhe eksperiencë edhe në Champions League, kështu që nuk është, ose shpresoj që nuk është ajo vendimarja e tij përfundimtare Silvinjus. Ndoshta për këta i ka dhe ide të qarta, për këta tjerët akoma jo, dhe do të shoh këta tjerët edhe nga afër, por që unë do të isha më i kujdesshëm për të krijuar atë ekuilibër të duhur në skuadër, sepse do bëjë diferencën në Europian. Tare, do të zgjidhje Muçin apo Nedim Bajramin? Të dy bashkë. Të dy bashkë. Janë të dy lojtarë që i dua skuadrës. Si e she Ernest Muçin në kampionatin turk momentalisht? Ndërkohë që kemi një Nedim që s'po merr shumë minuta te Sassuolo. Nuk e shoh, Muçi është lojtar që skuadra jonë nuk e ka. Kombëtare nuk e ka karakteristikat e atij si lojtar, domethënë janë shumë të nevojshme për skuadrën tonë, sepse është lojtar që los disa pozicione në fushën e lojës, mund të los edhe sulmues i parë për karakteristikat që ka, i dytë, anësor, majtas, tjatës, domethënë janë lojtar që janë të rrallë, edhe kanë nivel shumë të lartë nga teknike, shpejtësi, ngjuajtje nga distanca, nga afër, domethënë është i lojtar i kompletuar, po që ka dhe ai atë në këtë moment, po ka një moment të tij pozitiv, edhe sepse skuadra e tij në ndeshjet e fundit nuk ka dhënë ato rezultate të duhura, po ai ka pasur mundësinë edhe të shënojë gola. Është lojtar që skuadrës kombëtare në vitet e ardhshme do jetë një nga lojtarët kryesorë, ose le të themi edhe shtyllët kryesorë të skuadrës. E qartë, të mirë, flasim pak për lojtarët që luajnë tashmë në Serie A, duke filluar nga Ismaili, Cristian Aslani, Nedim Bajrami, Ilber Ramadani. Si të duket performanca e këtyre lojtarëve në Serie A? Kam bërë kampionat pozitiv. Aslani kam shumë më tepër minutazh nga viti kaluar. Ramadani pati deri në janar dhjetor një sezon shumë të mirë me skuadrën e tij, edhe si skuadrë dhe në mënyrë individuale
edhe tani është një nga lojtarët shtyllën të skuadrës, kështu që pozitive Ismaili është lojtar titullar. Domethënë janë nota pozitive domethënë për si lojtar, besoj që mund të jetë një sezon nga më të mirët për ata që kanë pasur këtu. Bajrami është një lojtar që për cualitetin që ka, është lojtar që nuk ka rritur të shpjegoj dot domethënë pse ai nuk gjen asnjëherë një moment vazhdimësie në skuadrat ku ai është aktivizuar sepse i ka të gjitha ato që duhet si karakteristika si lojtar. I ka, por nuk e di, nuk e kam parë asnjëherë nga afër, nuk e kam mituar, nuk e njoh shumë mirë. Di që ka cualitete shumë të ndaje dhe shumë të rëndësishme. Igli, si e komentoni Strakoshën tek Brentford? Duke qenë se ju keni qenë ai që e keni mbështetur tek Lazio. E shoh në një moment vështirë të karrierës së tij sepse ka pasur fatin e keq që përpara ka pasur një ndoshta portierin më të mirë të Premier League-s në sezonin e kaluar dhe këtë vit nuk e di situatën si e ka pasur me ardhjet ose me prurjet e reja që i bën skuadrën e tij, po lodhësh një kampionat si Premier Liga, edhe sepse është një skuadër, domethënë të nivelit mesatar si kampionat, si skuadër, po prapë është një arritje madhe dhe stërvitja dhe intensiteti që kanë atë në stërvitje besoj që është i mjaftueshëm për të, ka dhe eksperiencë në durë për të qenë i gatshëm për kombëtarë. Mirë, flasim pak tashmë për Iglitaren, shumë pak për Iglin do të flasim. Igli, keni bërë një punë mjaft të mirë tek Lazio. Nga ana tjetër, emri juaj po përflitet këto kohë të fundit në media për tek Napoli. Na trego diçka më shumë. As nuk kam asnjë diçka për treguar sepse kanë qenë gjitha zëra jo të vërtet. Edhe nuk kam asgjë për të shtuar, domethënë është një moment shumë i mirë për jetën time sepse pas 15 vjetësh pata mundësinë që të dilja dhe të dedikohesh pas pak vetes time dhe familjes time dhe e bëra me vetë këtë largim sepse kisha shumë të nevojshme. Dhe në një moment, domethënë po pres një opsion të një projekti, të një klubi që du tjetë ambicios edhe që ka nevoj për një drejtor sportiv si puna ime me karakteristikat e mija, po që deri tani dhe më të në gjdoj gjë që ka qenë, gjdoj zë që ka dalë, ka qenë jo i vërtet. Ndërkohë që zërat nuk ka munguar dhe nga Milani, është e vërtet kjo, apo thjesht në beten vëtëm zëra? Vetëm zëra. Deri tani jemi të zëri. Të zëri, s'ka konkretizime. Ka konkretizime, po futbolin ka këtë që nga ditën ditë gjërat ndryshojnë shumë shpejt. Kështu që e rëndësishme është mos të kem panik ose mos të jem nervoz sepse e di shumë mirë se si funksionon ky biznes. Edhe jam shumë i qetë, e ka shfrytzuar kohën maksimale për të zhvilluar në aspekte tjera në profesionin tim, duke pasur kohë më tepër për ndjekur gjëra që në kohën kur isha aktiv nuk e kisha mundësinë ta t'i bëja, kështu që jam në një moment të më tënë shumë pozitiv. Më pëlqen edhe të shikoj dhe ndeshit nga jashtë pasë në loj presioni, sepse më pëlqen edhe të analizoj edhe sjellet e njerëzve, sidomos edhe vetes time në momentet e caktuara. Ndërkohë që tek Napoli, sipas mjave italiane, është përfolur dhe emri yt si një nga emrat që mund të thoj trajnerin Sarri. E ke menduar ndonjëherë që të ndryshosh profil nga drejtori sportiv në një status tjetër? Si ka dalë, nuk e kuptova. Që të zëvëndësosh trajnerin Sarri, një nga emrat që është kandidat në mediat italiane. Kam lidhje fare, sepse që ta bëja gjithë, duhet t'jemi në ratë parë që t'jemi qartë, sepse këtu janë nga këto tashërteme kafenesh. Është duhet kesh licencët në ratë parë. Unë nuk jam në zotrim të një licencë trajnerit, për jam në të zotrim të një licencë drejtore, kështu që është gabim, ndoshta i përkthimit ose diçka tjetër. Nga sa di unë, ka lexuar edhe unë një lajm që ka dalë që Sarri do të shkojë te Napoli me mua drejtor sportiv, po që dy bashkë. Po është një lajm. E ke menduar ndonjëherë që të ndryshosh profil apo dëshira jote është të qëndrosh në këtë post? Kam menduar shumë, jo një herë, po në këtë moment atë që po bëj me dedikim 100%. Ndoshta edhe mund të ketë diçka tjetër,
si dëshirë, po deri në këtë moment do të thonë ngelet të dëshirë asgjë më tepër. Do e ndjekësh ndeshjen miqësore me Kilin në stadium? Besoj ta ndjek në televizion sepse kam disa impenjime të mia personale që nuk më lejojnë që të shkoj në Parma, po do mundohem ta gjej kohën për ta parë ndeshjen në televizion. Cilat janë objektivat e Ilgitaris në vazhdimësi, nëse mund të na tregosh diçka? Kem shëndet në natë parë një për veten time dhe për familjen time, sepse si që patë edhe vetë para disë ditë shumë nga jeta një nga miqtë e mi drejtori i përgjithshëm i Fiorentinës, se këto gjitha dhe jeta shumë papritura, që të bën të reflektosh gjithmonë në jetë, po që këtë moment objektivi im është të jetoj momentin dhe mos mendoj as të shkuarën dhe as të ardhmen, po thjesht të gëzoj çdo moment që kam edhe të ardhmen pasaj le t'ja lëm kohës. Ili, edhe njëherë ishte vërtet kënaqësi që ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype së bashku. Faleminderit dhe t'uroj gjithë të mirat. Mesia ime dhe natën e mirë uroj dhe ju. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Ishim me Iglitaren të dashur miq për të folur për kombëtaren dhe jo vetëm. Megjithatë, intervistën e plotë e gjeni në kanalin e YouTube-it, ndërkohë që së bashku do të shihemi ditën e nesërme në këndin e intervistës. Deri atëherë mos u largoni nga ekrani Ora News. Bashku do të shihemi nesër. Mirupafshim.